Këtë video e kam për çunat që janë profesionista dhe më kuptojnë shumë mirë. Se çunat e rinj janë gjithmonë tek mjetet profesionale, të paktën ata që mbaron të kursin i duan patjetër mjete profesionale. Kur ju jeni profesionista edhe keni ndruar shumë makina, sot kam këtë sugjerim për ju. Është një mini makinë me levë, është 20.000 lekë. Edhe për pjesën e mjetrës, edhe për pjesën e hijes nga 0 deri në 0.5, kjo e bën shumë mirë. Dhe është makinë shumë e fuqishme. Ua sugjeroj të gjithëve sepse ka një fuqi shumë mirë dhe shumë e lehtë, shumë praktike për dorën, mund të futet kudo në mjekër, kështu ju që jeni profesionista duhet më kuptoni shumë mirë për këtë. Shikoj. Ka super fuqi, bateri mban pafund. Për 20.000 lekë kjo është spektakël.